Kosovë, ambasadori amerikan Christopher Dell tha sot në Prishtinë se strukturat kriminale në veriun e vendit të banuar me shumit serbe janë plotësisht lidhura me të ashtu quajturat struktura paralele. Gjatë një përfrymtarie mbi çështjet e sundimit të ligjit, ai shprehu mbështetjen e plotë ndaj planeve të qeverisë së Kosovës dhe zyrës civile ndërkombëtare për vendosjen e një kuadri të vetëm ligjor në të gjithë vendin, që në rast të parë nënkupton shuarjen e strukturave paralele të mbështetura nga Beogradi. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Besim Abazi. Ambasadori amerikan në Prishtinë Christopher Dell shprehu mbështetjen e plotë strategjisë së qeverisë së Kosovës dhe zyrës civile ndërkombëtare për integrimin e pjesës veriore të vendit të banuar me shumicë serbe. Ambasadori Dell bëri këto komente pas nënshkrimit të një memorandumi të mirëkuptimit me ministrin e drejtësisë së Kosovës Nehibe Bekelmendi, nëpërmjet të cilit përcaktohet mbështetja për ndryshimin e kodin penal dhe atë të procedurës penale në Kosovë. Ambasadori Dell tha më këtë rast se sundimi i ligjit duhet të shtrihet në tërë territorin e Kosovës. Ai shprehu mbështetjen e plotë ndaj planit të qeverisë dhe zyrës civile ndërkombëtare për siç tha, kthimin e veriu të vendit në sistemin e këtij shteti me tekst të veçantë në sundimin e ligjit. Ambasadori Dell tharoi se vërejtjen për gjendjen e vështirë në cilin jetojnë qytetarët e veriut të Kosovës, të cilët siç tha ai janë të frustruar të zhgënjur që jetojnë në strukturat kriminale që kanë ushtruar ndikimin e tyre për 10 vjetët e fundit. Strukturat kriminale, strukturat e krimit të organizuar në veriun e vendit are completely linked with the so-called parallel structures. Janë plotësisht të ndërlidhura me të ashtu quajturat struktura paralele. The criminals, both Serbian and Albanian by ethnicity, thrive in an environment of lawlessness. Kriminalet, pavarësisht etnisë së tyre, shqiptar apo serb, ata bashkjetojnë dhe bashkveprojnë në ambientet ku nuk sundon ligji. And the first people to suffer are the people who live up there. Dhe të parët të cilët e vuajnë këtë janë ata të cilët jetojnë aty. In fact, the organized crime structures and the so-called parallel structures are united in one word. It's called illegal. Dhe strukturat paralele dhe strukturat e krimit të organizuar bashkohen në një fjalë, e cila është të qenit të jashtëligjshëm. And so a big part of our rule of law agenda is to make sure that the rule of law is applied equally in all parts of the territory of Kosovo. Kështu si një pjesë e madhe e agendës sonë lidhur me çështjen e sundimit të ligjit është sundimi i ligjit në të gjitha pjesët e vendit. Ambasadori Dell tharoi që vërejtjen si një nga çështjet e sqaruara më në rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara është përfundimi i autoritetit administrativ të shtetit serb mbi territorin e Kosovës. Përpjekjet e Beogradit për të vendosur sistem drejtësie këtu janë shkelje e qartë e rezolutës 1244, tha ai. Të gjitha shtetet, përfshirë ata që nuk e njohin pavarësinë e Kosovës, e njohin rezolutën 1244, prandaj u takon të gjithëve që të rezistojnë strukturave paralele në Kosovë. Rezoluta 1244 një e dy gjëra, tërsinë toksore të Kosovës dhe ekzistimin e një sistemi të vetëm qeverisës, tha ambasadori Dell. Javën e kaluar, zyrat civile ndërkombëtare dhe qeveria e Kosovës paralajmëruan një strategji për veriun e vendit që parashë organizimin e zgjedhjeve lokale në komunën veriore të Mitrovicës, zgjedhjen e 3 komuna tjera veriore me shumicë serbe deri në fund të vitit dhe zvogëlimin e vazhdueshëm të hapësirës për veprim të strukturave paralele. Strategjia, e cila është publikuar vetëm pjesërisht dhe e cila përjashton përdorimin e forcës, është kritikuar ashpër nga Beogradi zyrtar, i cili vazhdon të mbështesë strukturat e tij në Kosovë dhe vetëm për këtë vit ka ndarë mbi 40 milionë euro për mbajtjen e tyre. Beogradi vazhdon të kundërshtojë ashpër pavarësinë e Kosovës, të cilën kanë njohur deri tash 65 vende të botës. Për zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.